Në dojtë nëja dhe shëkara, në ekipe? Në dojtë shësie. Mirë. Zodi Bipero, si e kemi? Vim në fillim, plëtsojmë formularin, me gjithë të dhënat, ndërkoj që gjithë ekipet vjojnë e plëtsojmë. A keni gjendje të komprometimit të sistemit imunitar? Jo. A vuani nga ndonjë sëmundje autoimune? Jo. Tre muaj të fundit keni marrë mjekime steroide ose kortizonik? Jo. Gjatë vitit të kaluar keni kryer ndonjë transfuzion gjaku? Jo, vetëm ato marrjen e gjakut për durim. Ha, jo. Që të merrni ju, jo të jeni. A keni pasur konvulsione ose probleme të sistemit nervor? Jo. Të A keni marrë ndonjë vaksinë 4 javët e fundit? Atëherë, kemi dhe një anamnezë shumë çkurtur lidhur me atë COVID-19. A keni qenë në kontakt me ndonjë person me të prekur nga COVID-19 ose me SARS-CoV-2? Jo. Keni ndonjë nga simptomat e mëposhtme? Kol, zhvimbje gjoksi, temperaturë, dispne, ose simptomat ngjashme me gripin, dhimbje fyti, humbje nuhatje ose shije, dhimbje barku, diare, jo. Ose gjakfletje, skuqet syve, skuqet syve, dhe shive. Ajo, një. Keni bërë ndonjë udhtim ndërkombëtar, kote fundit? Po. Vendin ku? Po, isha në Turqi dhe në Greqi, po kam bërë testin e dyos në pasi. Okay. Keni bërë dhe testin po. Dhe jeni negativ. Po. Datën e testit e mbani më? Po testin e fundit bërë kur isha? Pardia? Kur pardia isha? Pardia isha? Në datë 6. Në datë 6. Jo, në Greqi. 0-5. A, keni shumë në Greqi. 0-5. Në datë 9. 9. 8, po, 8, sakt. 8. Okay. To ishin përsa i përket procesit. Tani do të vazhdojmë me vaksinimin. Ju lutem mund të zbuloni ekranin e... Po kush do bëj pari? Po jo, në kërisha sepse kemi thonë pari. Ju e keni përgatëm? Rej. Ne do bëjmë këtu, do bëjmë këtu. Kam të... Hajde. I vetë që besoj të atë konferatorë, hajde.
Ju do vini me këto kartelë sërish. Faleminderit.